ndërtejtje në zënës. Unë jam arrestuari fizike Sarmen Laj dhe së dhe të mësojmë për njësinë mësimore instrumentet macet të rrymës elektrike. Në orët e kalume kemi mësu për rrymën elektrike dhe për karakteristikat e rrymës elektrike. Rryma elektrike për të shfrytzuar ka nevoj që të kalene për qark elektrik, pra duhet ndërtuar qarku elektrik. Qarku elektrik paraqet rrugën e mbyllur në për të cilën rrjedh rryma elektrike. Qarku elektrik më i thjesht përbëhet prej burimit të rrymës elektrike për cilësit, qelësit, shpenzusit të rrymës elektrike. Në figurë janë paraqitur këto 4 elemente të cilat e përbëhen qarkun elektrik më të thjesht. Pra është paraqitur burimi, qelësi, për cilësit dhe shpenzusi. Elementet e qarkut elektrik paraqitet më të simboleve të tyre. Më poshtë janë paraqitur disa prej simboleve të elementeve të qarqeve elektrike, si që është për shambull qelësi, qelësi hapur në këtë rast, ampermetri, voltmetri, burimi, lampa, qelësi mbyllur dhe shpenzusi rrymës elektrike. Për të matur karakteristikat e rrymës elektrike në qark, duhet përdorë instrumentet macet rrymës elektrike. Si instrumente macet rrymës elektrike janë ampermetri dhe voltmetri. Ampermetri është instrument për matjen e intensitetit të rrymës elektrike. Në qarkun elektrik, ampermetri lidhet në seri, si që është paraqitur dhe me thonë në skemën poshtë. Pra me A, që është simboli i ampermetrit. Kurse për matjen e tensionit rrymës elektrike përdoret voltmetri. Voltmetri për dallim prej ampermetrit në qarkun e rrymës elektrike lidhet në paralel, siç është paraqitur domethënë në skemën më poshtë. Detyrë shtëpie. Keni të përfundoni këto pyetje. Pyetja e parë është çka është qarku elektrik? Pyetja e dytë është si lidhet ampermetri në qarkun elektrik? Dhe pyetja tretë është si lidhet voltmetri në qarkun elektrik. Kjo ishte tëra për këtë njësim si more, unë ju falenderoj për vëmendjen juaj.